Do të flasim sot për arsimin, data shënon 29 korrik, një datë rëndësishme sidomos për maturantët që do duhet të bëjnë një zgjedhje të rëndësishme për të ardhmen e tyre. Flas për arsimin e lartë universitar me zotin Arjan Xhelaj, drejtori i rrjetit akademik shqiptar dhe njëkohësisht i portalit U Albania. Do ndajmë sot një bisedë në ditar. Zoti Xhelaj, faleminderit për kohën tuaj. Ju lutem, përshëndetje. Zoti Xhelaj, sot nis procesi më i rëndësishëm për maturantët, pikërisht aplikimi për zgjedhjen e degëve në universitete. Si drejtues i rrjetit akademik dhe portalit U Albania, a dim të themi se si është interesi deri në këto momente? Po, portali është hapur, sot në orën 10 mëngjesit ka filluar procesi i aplikimit dhe interesi është shumë i madh. Aktualisht në më pak se 3 orë kemi rreth 5000 maturantë që tashmë kanë bërë zgjedhjen e tyre dhe kanë mbyllur procesin e aplikimit në një nga 40 institucionet e arsimit të lartë publik ose jo publik shqiptar. Kështu që do të mund të themi që kemi interesim shumë të lartë maturantëve dhe procesi i regjistrimit rrjedh aty është duke ecur mjaft mirë për te prishmërive tona. Vjojmë të mbetemi në nivelin e 10 preferencave në formularin A2, apo jo, që do thotë se maturantët mund të zgjedhin sërisht 10 degët më të preferuara për të ndjekur shkollën e lartë. Po, portali ose procesi në vetvete nuk ka ndryshime nga i viteve të kaluara. Të gjithë maturantët mund të hyjnë në portal, të hedhin 10 preferenca dhe t'i konfirmojnë ato. Kanë 6 ditë kohë deri në datën 3 gusht. Portali i hapur 24 orë, kështu që nuk kanë nevojë që të nxitojnë ose të përshpejtojnë procesin. Në një moment kur ata kanë vendosur për degët të cilat ata duan studiojnë, atëherë mund të hapin portalin, të hedhin ato degë, mund t'i konfirmojnë direkt. Çdo mandat pagesë ka pasur një kod unik aplikimi, i cili vendoset në fund për konfirmim. Thjesht do t'i këshilloja që në momentin që bëjnë konfirmimi nuk ka më hapa prapa, që do thot nga momentin që konfirmohet në portal, procesi që të mbyllur dhe të dhëna t'i kalojnë në njërë automatike universitetet në databazat e tyre për programet e cilat ata kanë aplikuar. Pra mund të themi që nuk ka mundësi korrigjimi në momentin që maturanti bën një gabim, nuk mund të kthehet më pas? Jo, ai, në qoftë se ai bën gabim, ai mund të korrigjohet në çdo çast. Në momentin që aplikimi me 10 preferenca konfirmohet, atëherë procesi quhet i mbyllur. Dakor. Momentet e korrigjimit janë gjatë 6 ditëve. Në çdo moment pa u konfirmuar, ai mund të korrigjohet, mund të mendohet, por mbasi e ka mbyllur procesin, e konfirmon dhe e printon themi kërkesën e tij për 10 preferenca, atëherë procesi është përfundimtar. Dhe besoj se funksionon si në vitet e shkuara, meqense that pak më parë që nuk ka ndryshime. Në vend të parë është preferenca e parë e çdo maturanti dhe kështu me radhë të gjithë të tjerat, apo jo, deri tek e fundit e 10-ta, apo jo? Jo, nuk është ashtu. Maturantët mund të jenë preferencat, s'ka rëndësi renditja. Domethënë, në aplikimin universitar nuk ka asnjë lloj rëndësi se si e vendos preferencën të parën ose të dytën. Maturantët hedhin 10 preferenca. Të dhënat ju dërgohen pas përfundimit të procesit universiteteve. Universitetet bën rankimin ose themi klasifikimin e aplikantëve në bazë të rezultateve dhe formulës përkatëse që kanë vendosur ato kriteret e caktuara të veçanta ose kriteret e vendimit qeverisë dhe në përfundim të renditjes që ata nxjerrin i ngarkojnë dhëna në sistem. Dhe kështu që ka pak rëndësi se si e ke vendosur preferencën tënde të parën apo të dhjetën, rëndësi ka rezultati që ka pasur gjatë maturës shtetëror ose gjatë viteve të gjimnazit në përgjithësi dhe kriterëve të aplikimit të universitetit. Në momentin që ata bëjnë renditje dhe vendosin themi klasifikimin e maturantëve sipas kërkesave që kanë bërë, nuk ka asnjë lloj rëndësie pasasë si është renditur në çastin e aplikimit programit caktuar. Dakor, por këtë vit mund të themi që kemi një risi. Me marrëveshjen e dy qeverive, asaj të Kosovës dhe të Shqipërisë, maturantët nga Kosova do të mund të hynë të barabartë me maturantët nga Shqipëria. Si ka qenë? Ndërkohë kërkesa nga Kosova dhe cilët janë, nëse mund të themi degët e tyre më të preferuara, më ai sa ju dini? Po, është saktë ajo që maturantët nga Kosova kanë të drejtë këtë vit aplikojnë si gjithë maturantët nga Shqipëria, vetëm mjafton që të kenë aplikuar përpara me formularin A1-A2Z.
aty është ndjekur një proces njëjë diplome nga QSHA-ja dhe tash janë dhirë të aplikojnë me portalin. Momentalisht nuk mund t'jap dëna sepse procesi është ongoing dhe portali i njeh si maturantët nga Shqipëria ashtu nga Kosova të barabartë, që do thotë ata hyjnë me të njëjtat kushte, rendita e tyre bëhet vetëm pas rezultateve, kështu që është e vështirë tani sepse kemi janë vetëm ID-të e tyre dhe ID-ja maturës që t'japim të ndajmë se kush janë aplikant nga Kosova apo nga Shqipëria. Ndërkohë zoti Xhelaj, të rinj që duan të ndjekin degët në mësuesi, por që nuk duan apo nuk do të bëhen, nuk e mendojnë veten si mësues në të ardhmen. Detyrimisht duhet ta kenë mesatarën 7.5? Jo, kjo është ajo risje e dytë që ka ndodhur këtë vit, që të gjitha të maturantë që dëshirojnë të studojnë në ciklin e parë bachelor, një program studimi që në ciklin e dytë të çon në mësuesi, nuk kanë detyrimin që të kenë mesatarën 7.5 ose 7 në disa degë siç ka qenë vitin e kaluar gjuhësia, por mjafton mesatarë 6.5 për të ndjekur ciklin e parë, që do të thotë në përfundim të ciklit parë, të gjithë maturantët që kanë pasur mesatarën poshtë mesatarës së nevojshme për të ndjekur mësuesin, mund të vijojnë studimin në ciklin e dytë master, por jo në degën e mësuesisë, por në një master tjetër, qofshin ato gjuhët huaje, përkthyes, mbase gazetar ose diçka tjetër, por nuk mund të jenë mësues. Do të thotë, këtë vit janë dispozicion rreth mbi 50 programe studimi që klasifikohen si programe të mësuesisë, për të cilat kanë akses të gjithë ata maturantë që kanë mesatarën 6.5 dhe mund të vazhdojnë të ciklin studimi për studimet bachelor. Jo, e për studimet master, do vlej mesatare ashtu si më parë. I lutem. Zoti Xhelaj, ju e that pak më parë, procesi do të zgjasë 6 ditë. Kur do të priten rezultatet? Kur do të mund të marrin maturantët përgjigjen? Sa kohë do të kërkojë ky proces dhe çfarë ndodh pas datës 3 gusht më pas? Pas datës 3 gusht, sistemi fillon proponon të dhona, sepse do të keni parasysh që këtë vit pritet të aplikojnë rreth 22.000 maturantë dhe do të jetë mbi 220.000 aplikime kërkesa për programin studimit, të cilat do të grupohen sipas universiteteve dhe do të nisin universitetet e caktuar në bazë të programeve që ato ofrojnë. Fillon procesi propunimit të dhënave nga ana universiteteve për ata maturantë dhe për ato degë të cilët kanë një konkurs apo test, siç mund të jetë sportet, artet apo degët veçanta të Universitetit Politeknik që janë arkitektura apo ndërtimi. Atëherë të dhënat nga data 7 universitetet i kanë dhe ato bëjnë të themi publike listat e aplikantëve dhe datat në cilat do të bëjnë testet apo konkurset. Maturantët të cilët kanë aplikuar për këto degë janë të lutur të interesohen pranë këtyre universiteteve ose në websajtet e tyre për të parë datat e konkursit dhe të paraqiten konkurs sepse ka vlerësimin e tij edhe konkursi. Ndërkohë, universitetet, pasi kanë marrë të dhënat nga portali Urbane, pasi të kanë shkarkuar ato, fillojnë propunimin e tyre dhe nxjerrin renditjet. Duhet ta qartësojmë këtë që nuk është portali Urbane i cili bën renditjen e universiteteve e themi aplikantëve për programe studimi, po janë universitetet të cilat bën renditjen e tyre. Dhe mbas të rezultateve që kanë pas ato, qoftë gjatë viteve gjimnazit, maturës shtetërore apo kriteret veçanta për lëndë veçanta në formulën për llogaritse, bën renditjen e tyre dhe i ngarkojnë portalin Albania në fund të muajit gusht, në datën 29 gusht. Në datën 30 gusht, të dhënat do të jenë publike për të gjithë aplikantët dhe gjitha programet ku ata kanë studiuar në portalin Albania. Aty është një kohë e veçantë që është këndi maturantit, ku ata mjafton të fusin ID-në e tyre të maturës dhe shikojnë renditjen për çdo program studimi. Dhe kanë në dispozicion një ditë kohë që është data 1 shtator, ku ata në rast se kanë ndonjë ankesë për renditjen e tyre, si janë klasifikuar ose si janë për llogaritur pikët, mund të drejtohen fakultetit përkatës dhe të bëjnë ankimimin. Ky proces është zgjat 24 orë, universiteti e merr në themin në konsiderat ose jo dhe në përfundim universitetet konfirmojnë listat përfundimtare, të cilat nga data 2 ju vjen në dispozicion sekretarive universitare për të vijuar procesin e regjistrimit, i cili vijon në raundin e parë për 7 faza 48 orëshe, që do të thotë maturanti ka 48 orë në dispozicion që të vendos për të regjistruar në një nga degët që ka fituar. Nëse ai
kryer procesin e regjistrimit, procesi quhet i mbyllur, nëse ai vendos që të pres radhën në deg të tjera ku ai mendon që ka akoma shanse për të fituar, atëherë ai pozicion që kishte fituar 48 orëshën e parë kalon maturantin radhës dhe kështu vazhdon ai sistemi kaskat me lëvizjen e vijës të kuqe. Por besoj do kemi kohë deri atëherë për të bërë një intervistë tjetër. Do të jetë një gusht i ngjeshur. Zoti Xhelaj, doja t'ju pyesja për shkak të problemeve që portali e-Albania ka patur pikërisht për shkak të hakerimit. A kanë shkaktuar probleme vonesa pranë portalit tuaj e-Albania? Jo, procesi po vazhdon siç e thash i rregullt. Datat janë aktualizime sipër. Vetëm për momentin që kemi, jemi duke bërë intervistën, janë bërë mbi 150 regjistrime online. Por ne nuk zbulojmë dot, për shembull, cilat kanë qenë ndër degët më të zgjedhura deri në këto momente, nëse mund të na e shuani pa kuriozitetin, le të themi për këto mbi 5000 raste të para. Është një proces ongoing, siç e thash, mund t'jap këtë për shembull që shkencat e shëndetit publik ka një kërkesë shumë të lartë momentalisht. Gjithashtu edhe degët klasike siç është ekonomiku dhe IT-a. Dakor. Për momentin nga gjithë 10 preferencat që hedhin maturantët në themin statistika që nxjerrin online nga sistemi, për gjitha universitetet, qofshin këto dhëna janë për si për universitetet publike ashtu dhe jo publike, themi kërkesa më e madhe momentane është për shkencat e mjekësore dhe shëndetin. Në rënd të dytë vinë ato ekonomike dhe i treti është IT-a. Dakord, mendova se në top 3 do të ishte pa diskutim edhe juridiku, megjithatë kemi edhe 6 ditë kohë për të parë se ku do të jemi. Është në vendin e 4. Dakord. Është në vendin e 4 juridiku. Zoti Xhelaj, ju falenderoj vërtet për këtë intervistë dhe për kohën tuaj sot. Uroj të jetë një proces i qetë dhe i mbarë. Sigurisht do të kemi mundësi në gusht apo edhe në fillim të shtatorit për të ndarë një tjetër bisedë bashkë për të parë se si ka ecur i gjithë ky proces. Faleminderit dhe punë të mbarë. Kënaqësi ditë mbarë dhe juve. Faleminderit.